28 ori ishte afati që Komisioneri i Zgjidhjeve Lirian Celibashi i la grupimit Basha Alibeaj të plotësonin dokumentin për registrimin në zgjidhje, por teksa kjo afat ka përfunduar, grupimi Alibeaj Beja dështoj të përmbush të gërkesën që konsistante në firmën e lurë Zim Basha si kryetar partije dhe deklaratën e ti solemne të parashikuar nga kodis gjithor, përmes një shkrese dërguar këqezës grupimi Ali pretendon se dokumentacioni është i plot, dërsa në argumentimin dërreshta në shkresën zyrtare, ka arsuetime kontradiktore dhe qesharake se i takon faktit se Lulzim Basha, i cili u dorhojsh publikisht, me 21 mars të 2022 nga posti i kryetarit, rezulton sot enda dretu e si partiz demokratike, mandje firmos për të mëruar në kelejda libejnë, si personi autorizuar për registrimin në zgjedhje. Në letrën që përfajsu e si ligjori Alibejajt Indritsefa i ka dërguar Celibashit, Thuet se Lurzim Basha ka dhën dorheqen si kryetari partiz demokratike, por kjo dorheqen nuk është registruar në gjykat, po në mënyrë që shërake, feksohet se dorheqe është fakt, por nuk është fakt ligjor. Ky dokument është një tjetër prove tentativave të Lurzim Bashës dhe ngelejt Alibejt për mbajtjen peng të siglës së partiz demokratike. Deklarata që duhet të plëcoj Basha i cili pavarësisht dorheqes rezulton në kryet të partiz demokratike, parashikohet në nenën 64 të kodis gjedhor, kur radhitet dokumentacioni që duhet paracitet për registrimin e një partia politike. Dokumentet si pas duhet të firmoset vetëm nga kryetari partiz dhe është përgjëjsi që nuk mund të delegohet për këj që zënë pretendimin se nke lejta libeja është në detyru e kryetari të partiz me autorizimin e banshës është i pavler duke mos njohë ras një akt të ti në këtë funksion dhe duke cilësuar si praktik të papranueshme. Dokumente i depozituar në KQZ 5 dit më par nga Endri Cefa, përfajsues ligjori bashës, ngriti me njëherë dyshimet e forta se autorizimi e lurzim bashës që e mëronin ke lejta libejnë si kuretar është i falsifikuar ose është konfirmim se lurzim basha e ka pasur të qartë që një vit më par skenarin se si sigla e Partisë demokratike do të mbahi peng për zgjithet lokale.